Vjollca, mirë se të gjeta në Bujtina Lile. Mirë se erdhe. Keni mbiemrin me sa mora vesh. Po, mbiemrin nga burri, e burrit, po. E burrit. E po ne kemi traditë dhe mbiemrat e burrit mbajmë. Ashtu, e? Po jo se gruaja ime pastaj ka mbiemrin e vet. E, po tani kanë ndryshuar kohërat. A, Vjollca, po. Si erdhe këtu? Si erdha në fshat? Nga, ku, domethënë, me sa mora vesh, jemi, je, je rritur, je rritur, ke po, punuar vite. Po, në fshat, ku s'vajtëm, ku s'ashtu. Ke qenë Greqi. Po. Po tani, ç'do këtu? Tani, mall për vendlindjen. O, si ka emri zona? Zona ka Katundisht. Katundisht. Fshati Katundisht. Këtu kam lindur, këtu u rrita. Mm Vajtëm në Greqi, erdhëm në Këlcyrë, bërëm një biznes, pastaj u kthyem fshatit. Pashë kishe pula, kishe keca. Të gjitha i adhuroj kafshët në përgjithësi. Ja dhe lodhesh? Lodhem po ndjej kënaqësi. Okej. Sa dhoma kemi bërë këtu? Këtu kemi bërë tre dhoma. Tre dhoma. Dhe i ke gjithë kohës me me turistë. Po. Po. I shërben gjithë të njerëzve? U shërbej. I shërben. Po, dhe ndjej kënaqësi kur ata ikin të kënaqur nga mua, kur më lënë komentet, gjithçka. E di sa do komentojnë ty dhe mua sot? E di kush ata që punojnë në Greqi? Ke ke ndonjë gjë për t'i thënë atyre njerëzve që jetojnë në Greqi, rrinë dhe kanë kaq shtëpia të bukura nëpër fshatra dhe gjëra dhe nuk i bëjnë bujtinën dhe nuk punojnë. Dhe unë do flas si flet burri im, të kthehen se këtu ka punë dhe gjithë njerëzit po i kthehen fshatit. Po, nëse do të gjë e bën. Po, të gjithë ata që janë në qytet, nga fshati marrin. Dhe ne këtu kemi Ti ke ajrin e pastër, kemi po, male, ta ne jemi të parët këtu. Do shikoni tarracën. Ne jemi të parët këtu që e kemi hapur dhe kemi ardhur. Dhe s'ka gjë më të bukur. E kënaqësi të paparë. A, do më tregosh një dhomë tani të shoh sa pastër është? Vemi, hajde. E kontrolloj mirë bashkë, po. Meqë kam ardhur të punë sot. Po, hajde. E ndjeki. Hello. Presim, e mirë që dalin që së kam herë këta të fundit. Këta do më të pregojnë, po mos e merr lart. Mos merr lart. Se hodha unë këtu se e nata fundit.